Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Cindy. Happy birthday to you. Desha me uru motrës time Cindy, të bëfsh edhe 100 vjeç. Të dua shumë, kam dritë në syve të mi, kam marrë shumë mali, shpresoj të jesh mirë, dhe shpresoj të kesh marrë sa më shumë nota të mira në shkollë, të dua shumë. Shumë urime për motrën e Kenit dhe prej produksionit, prej ekipit ton, u rrëq, qofsh me e gjatë e shumë suksese, u bof shumë ma e mirë se Keni. Faleminderit shumë. Ke urim i bukur kë. Mirë, banor. E dini se çka keni arrit me detyrat? Çka mendoni që keni arrit me buxhetin? S'kemi arrit asgjë. Banon, vej dorën në zemër edhe... Jo, ke dorën në zemër, arrit kena, për kena nërë shumë gjona. Nga 90 e tyra kanë dalë 10 sakta të shqitimit sinqer. Arrit kemi, nuk asë s'kemi arrit. Lola, po. Sa përqim? 10%. Jo, ma shumë. Klevis Qela, sa përqim? Sa duash ti e me, ku di gjonë? Keni, sa përqim? 35-20. A, është të mdojnë. Ooooooo. Po. 35-20. Qa, u bëra me paruke, u bëra si munda. O, dhe. Ma leo kjo. Gjesi, sa përqim? Sa duash ti, dorën të ndesht. Sa keni merituar, po pës? A, se di sa keni merituar, sepse kemi lartë. Albios? Po na i 60 që kena merituar, pës. Sa? 60. 60, po. E qesim në televotim me njerë Albiosin. Që? Jo, jo, a një që 10%, 5%. Mirë. Sa kuat? Ta është në regull. Vlora? Sa e Lola, fa e edhe di. Sa se ti? Sa po, unë se njiva, Lola, në gjithë që po këtan? Lurë, sa përqen? 30. 30. Fatmir? Veç prova që kanë dalë në klip, kena bollë shumë prova tjera, kena pi nga 10 qaj, që si është e letë, edhe disa tjerë që s'pon kujtohen. Kemi imituar njëri tjetrin. Po, jemi vesh në robët e njëri tjetrit. Kemi lio qarqafët, 100 metrë qarqafët. Disa prova janë prish, për neglijens do thoi, janë prish në sekundë fundë. Edhe me qëllim. Edhe me qëllim, po, përshemë, Qela ka prish me qëllim, një a dy. Keni sa gjumë nga zgjumë, jam dakord me këto, për vjera bugjeti, për mrena, për mrena. Edhe unë kam prishë. Edhe me pak një, besoj, dhe ishtë knash me 20%. Atër, si pas detyra... Si Albiosi, ka, ti Albiosi, Lora. Atër, dy prova. Si pas detyrave që i keni kry, në basë përqindje se detyrave, si pas logarive tona, del diku të 20% që keni arrit. Po, bugjeti do tjetë edhe 20% ekstra për shka këte gurabijes me gjerë me no. 40% bugjet. Nuk e meritojnë të falemderit shumë. Jo, nuk, asti qi. Ti gëzoni? Jam prish, jo, nuk bëham servile. I kam prish provat me qëllim. Servile. Jo, nuk jam servile. Se kur do mësojnë zotë, jeti? Kur dati, në që fej do mësojnë, më s'kime rakë. Më vje keq, kur nuk ja rrim... Oke, atjerë nëse spajtojni, po i japë dy oferta. A do një bugjetin 40% apo 20%? 45%. Valon, t'lutet, pyte Vlorën, si e do kështu apo kështu? Valon, a mund t'a jepi mendim? Po? Po mendoj që asaj 20 dhe 40 tane, t'ju fusësht një plus mes, Bantele. Jena në vrejtë.